Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se ardhët. Vazhdojmë përsëri që të përgatisim një recetë detyshme për drekën ose darkën e juaj. Recetën që po ju paraqes sot është një ndër themiat të preferuarat, pasi me të vërtetë ka shije unike. Të gjitha perimet që do na nevojiten, unë tashmë i kam prerë dhe i kam coptuar, për mos të humbur kohë gjatë përgatitjes së videos. Dhe si gjithmonë, përsëri në recetat e mia është Eure Zaçinizvar, një nga fabrikat e vetme shqiptare në vendin ton, dhe kjo që do përdor sot është Eure Zaçin Natural, erza më e ri nga to, e cila është pa aditive, pa konzervanse dhe është tetë e shëndetshme. Në një tigan pak më të thellë, unë do shtoj një lug gjelle gjalp. Të njëjtën recetë ju mund ta përshtatni me margarinë ose me vaj, ajo gjithmonë mbi të qija juaj. Tani në zjarr mesatar, do prisim një herë, derisa gjalpi të shkrihet. Porën, në tigan, do shtojmë një qep më të madhe të prerë kështu imat. Unë e kam grirë kështu në një blender të dorës që të bëhet më imat. Në tigan, me një herë do shtojmë edhe 200 gram këpurdha. Unë përdor këpurdha të freskta. Mund të përdorni edhe këpurdha të konzervuara. E në qofë se nuk i keni qef, mund t'i lëni anësh, por me të vërtet i jep shije shumë të mirë kësaj gjelle, në qoftë se i shtoni edhe këpurdhat. Vazhdojmë tani kështu në zjarr mesatar, t'i fërgojmë një herë për 2-3 minuta. Tani që janë zbutur pak këpurdhat dhe qepa, brenda do shtojmë 4 patate. Patatet duhet të janë të prera, kështu në copëza më të vogla, që të zihen më shpejt pastaj. Vazhdojmë, fërgojmë. Shtojmë edhe 300 gram mish viqe të bluar. Dhe ta me kështu në zjarë në sator, të gjitha bashkë dhe përgojë edhe për 3-4 minuta. Tani brenda do shtojmë edhe spinaq. Tani kemi një sezon, është i freskët dhe unë përdor 300 gram spinaq, nuk është shumë, pasi të gjithë të dimë se si spinaq që humbet. Pas vogluhet. Do presim shtu që nga nxehtësia të zvogluhet pak spinaqin. Tani vazhdojmë që të shtojmë erëzat dhe si që tregova më herët, sot do përdor këtë natyral, dy luk kafeje dhe nuk do shtoj kryp, pasi kjo mbrenda përmban edhe kryp. Një lugë e gjys kafeje, piper të kuq, për të dhënë ngjyrë të bukur. Tani mbrenda do shtoj salt napolitana që përdorim kur pregatisim lazanje. Sepse nuk keni, do shtoni pas domate të tritur në ujë dhe unë do shtoj nga kjo salt 4 lugë gjelle. Shtojmë edhe 100 ml ujë dhe e lëm kështu në zjarë mesatar për 10 minuta, ndërkohë që këtu trashet salta dhe dozihen pak patatet, vazhdojmë pregatisim salcën tjetër, me të cilën do i mbulojmë dhe do i fusim në furrë. Në një enë tjetër, në zjarë mesatar, do shtoj një lugë gjelle gjalpi. Të gjalpi i shkrirë, do shtoj 2 lugë gjelle me mija. Në zjarë mesatar, do i fërgojmë. Për kujdes, mos të naskuqet shumë mjeli, pasi kjo salc duhet që të nëmbetet pak më e qetë në ngjyrë, pra më e bardhë. Të fërgoj mjelin për 2-3 minuta, derisa të largohet aroma mjelit. Pas 2-3 minutave, mbrinda do shtoj 500 ml qumësht. Shtojmë një lukë qaj kryp, pak piper të zi. Vazhdojmë të mikështu në zjarë mesatar, dërisa kremi e bechamel të fiton të trashësin e dëshiruar, por kujdes mos të trash në shumë, sepse nuk duhet që të nëmbejtet shumë i trash. Tani edhe kremi është gati, largojmë nga zjarë. Dhe tani tërë salcën e bechamelit, i mbulojmë patatat me mish dhe spinaq.
shtojm edhe 50 gram kashkaval të bërnërinda. Nuk do shtojm shumë, thjesht pak sa për t'i dhën edhe pak shije më të mirë kësaj darke. Dhe po e vreni që nuk e zbraza fare nga tigani, pasi ky tigan shkon edhe në furrë. Pra vetëm me një klik largohet dhe e fusim direkt në furrë tani darkën. Dhe të njëjtën nëse dëshironi që ta shikoni, mund ta gjeni në faqen Happy Corner Home. Linku ndajmë në këtu poshtë videos. Tani vazhdojmë dhe vendojmë në furrë të nxehtë në 220 gradë për 25 minuta. Panama e kam larguar nga fura dhe është gati, por përmbi, thjesht për të dekoruar edhe pak, do shtoj pak mandanos të freskët të bërë kështu imet. Dhe do e le që të ftohet dikon për 10 minuta, për para se të servoj, dhe t'ju demonstroj edhe juve se si duket nga brenda. Tani, në këto momente, një pjesë vetëse kam servuar për t'ju demonstruar se si duket edhe nga brenda pjata. Me të vërtet, ka shije fantastike. Ju sugjeroj që ta provoni, pasi nuk do mbeteni të zhgënjur. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miqë.